Muslimanët besojnë në një Zot të vetëm, krijues dhe mbrojtës i universit. E përderisa gjithçka është në pushtetin e tij, njeriu gjithnjë ka nevojë për Zotin. Nga momenti që lind derisa largohet nga kjo botë, njeriu vazhdimisht ka nevojë për Zotin, ka nevojë për krijuesin e tij. Në çdo çast, çdo hap që hedh njeriu ka nevojë për Zotin, madje edhe gjërat më bazike, si që janë ajri, apo ushqimi, apo dhe një trup që funksionon, të gjitha këto ka nevoj për krijuesin, ka nevoj që krijuesi t'i mbikëqyrë ato dhe t'i japë vazhdueshmëri. Njeriu ka gjithmonë nevoj për Zotin, sepse pas Zotin, njeriu nuk është asgjë dhe nuk mund të realizoj dot asgjë. Zoti është ai që me një të thëmbëhu dhe ajo gjë bëhet. Njeriu ka nevojë për Zotin edhe kur është i dëshpëruar, edhe kur është i mërzitur, edhe kur është i lumtur. Pa lejen e të madhit Allah nuk bie një gjë thënë na pema dhe nuk arrin dot asnjë gjë pa fuqinë të Zotit. Neve jemi qenie njerëzore dhe gjithmonë do të kemi nevojë për ndihmën e Zotit. Njeriu ka uljet e ngritjet e veta, por ka kapacitetin e duhur duke u mbështetur të madhin Zot të arrin gjithçka që ai dëshiron. Unë jam 18 vjeqë, sa kam baruar gjimnazin dhe jam në vit të parë në Universitetin e Vlorës për kontabilitet financë. Dhe kam hyrë në besim në moshën 10 vjeqare, rreth klasës e 4. Ka qenë një shtys në fillim gatsmimet e një shoku që unë kisha në klasë, më gatsmonte, më fliste shumë herë për islamin, më të regonte biles shumë herë, merte në klasë, do me thënë Kuranin, do një libër të vogël, tri parimet e besimit si që janë, me thënë, dhe mi shpjegon dhe këto në klasë, me atë dijen që mund të ketë një fëmi, o fëmi në atë moshë, një fëmi 10 vjeqarë. Kjo ka qenë shtysa ime parë. Më pas më afroj në xhami, unë amazin e kam filluar po atë vit në klasë të katërt, e falja, jo regullisht, mund të falja dy vakte në ditë, ose një vakt, si të vindet, me thënë, por në klasë të 6-7, fillova që t'i falja të 5 kohët regullisht. Ata që Zoti do, i urtëzon në islam. Dhe besoj se Zoti më ka dashur vërtet, që më ka urtëzuar kaq të vogël në islam, dhe elhamdulillah që po e vazhdoj këtë rrugë. I mbështetem krijuesit në çdo lloj drejtimi, për çdo lloj problemi, edhe jeta ime ka ndryshuar në maksimum, se nuk do kishte kuptim jeta pa islamin. Falenderoj Zotin që jam i udhëzuar, inshallah shpresoj të më mbajnë në këtë rrugë deri në frymën e fundit. Duke medituar, duke parë qiellin, duke dëgjuar ligjërata, duke u konsultuar me miqë e shok, ne në këtë lloj forme më erdhi udhëzimi nga i madhi Zot. Në hapat e para kur fillova namazin ndjesha i lehtësuar, ndjesha i mbushur me energji pozitive dhe i kënaqur me Zotin e gjithësisë. Kisha diçka që më mungonte për brenda, lumturia e këtij gjeta te namazi. Pati ndryshimun, largova nga gjërat e kota dhe jeta ka kuptim. Islami është fe e balancës dhe mund të dhe njëkohësisht dhe uron Zoti dhe bën detyrat e dynjes. Në jetën e kësobotshme, krahas ushqimit të trupit, njeriu e ka shumë të nevojshme të ushqej zemrën dhe shpirtin. Një zemër e brengosur dhe një shpirt i trazuar kërkon një zgjidhje, dhe askush më mirë se ai që na krijoi nuk na e ofron këtë zgjidhje. Njeriu ashtu siç është një qenie që ka anën e tij fizike, pra ka nevoja fizike, po ashtu ka dhe anën e tij shpirtërore, ka zemrën, ka shpirtin i cili dhe ai kërkon të ushqehet dhe shpirti i njeriu ushqehet duke përmendur Zotin, duke u lutur atij, duke u falur Zotit 5 herë në ditë, duke kërkuar atij të gjitha nevojat që ne kemi, sepse ai është pronari i gjithçkaje, dhe Zoti është më bujar nga se çka mendojmë ne, mëshira e tij është e gjerë. Pra njeriu asnjëherë nuk duhet të ketë frikë nga Zoti, asnjëherë nuk duhet të largohet, nuk duhet të mendojë se un kam bërë shumë gjunahe dhe nuk mund t'i drejtohem Zotit, pra nuk kam fytyrë të dal para Zotit. Njeriu duhet t'i drejtohet Zotit në çdo çast, sepse Zoti është falës, është mëshirues, është bujar i madh në çdo hall, në çdo shqetësim, në çdo vështirësi që ka njeriu, qofshin këto nga më të vogla deri tek vështirësia më e madhe që mund të kalojë njeriu në këtë botë. Njeriu është një qenie gabueshme. Në çdo veprim mund të gaboj, në çdo veprim që bën. Por pa ndihmën e Zotit nuk mund të bëj asgjë, sepse Zoti është ai
që kontrolon dhe lëviz mendje tona, por në radh par kontrolon zemra tona dhe nuk i mban ato të ngurta, i bën zemra tona të brishta. I ben zemra tona që njeriu të ndjej do me keqardhje nda një personit tjetër, nda një nevojtari ose ndo një personit tjetër. I ben zemra tona që të ken nevoj për të. Fatkesisht shumë njerëz kujtojnë për Zotin vetëm në raste të veçanta, si për shembull si thot Zoti në Kur'an, njeriu kur është në mes të detit, në mes të dalgëve, shikon vështirësinë dhe i lutet Zotit, por kur vjen në tokë ai harron Zotin, harron krijuesin e tij, harron vështirësitë që ka kaluar. Por besimtari nuk është i tillë, besimtari vazhdimisht është i lidhur me Zotin, ai vazhdimisht e përmend atë, vazhdimisht e kujton Zotin, i përmend të mirat që Zoti ja ka dhuruar dhe e falenderon atë për mirësitë që i ka dhënë. Harrojmë sepse na gënjen, duke fshirë dhe mua, na gënjen jeta e kësaj bote, na rrëmben monotonia e kësaj bote, na rrëmben ndonjëherë, na rrëmben edhe gjunahu, na rrëmben edhe gabimi, na rrëmben ndonjëherë edhe shturja, disi e vogël, por na rrëmben dhe detyrimisht mund të shkojmë në gabim, mund të shkojmë në gjuna. Por gjithmonë më pas duke kërkuar falje tek Allahu subhanehu ve teala, sepse ai është falësi më i madh. Njeriu ndonjëherë me arrogancën e tij mund ta harrojë krijuesin, mund t'i duket vetja sikur është i Zotit të bëj çfarë të doj, por në momentet vështira e kupton se sa i dobët është, sa nevojë ka për krijuesin. Mendoni një njeri i cili është i sëmur që mund të ketë humbur një organ apo mund të ketë një shqetësim tjetër ai në ato çaste, në ato momente kur është i sëmur, e kupton dhe ndjen se sa i dobët është dhe se sa nevojë ka për krijuesin e tij. Zoti në shumë ajete të Kuranit fisnik thotë që ai është pronari i gjithçka, e thotë që është pronari i qiellit dhe i tokës, po ashtu thotë që tek Zoti gjenden të gjitha depot e qiellit dhe të tokës. Pra Zoti është pronari i gjithçka, për Zotin nuk ka asgjë të vështirë. Kujto sa herë ke qenë në vështirësi dhe je drejtuar me thirrjen, o Zoti im, dhe më pas ai ju ka ardhur në ndihmë. Ky është krijuesi i cili e di gjendjen e robit të vet më mirë se vet njeriu. Shpesh herë, në vrullin e jetës moderne, ne rendim pas gjërave të kësaj bote, dashurohemi me to, duke harruar dashurinë për krijuesin. Njeriu me vërtet ka ardhur në këtë botë për të sprovuar, por që t'ja dalë me sukses, që t'i arrit t'i kaloj këtë sprova, i duhet i mbështetet krijuesit, duhet i mbështetet Zotit, Allahu Xhaleshanuhu. Do të ketë një jetë të qetë në veten e tij, në familjen e tij, në shoqëri, dhe më rëndësishme të arrit të fitoj përjetësin, të fitoj ahiretin tek Allahu Xhaleshanuhu. Vedia jon, pasi kemi gjetur Zotin dhe pasi kemi gjetur rrugën e drejtë, pasi themi se Zoti është një dhe një i vetëm, na çon në rrugën e drejtë. Dhe pas jemi në rrugën e drejtë, do të thotë nuk na lë që neve të gabojmë, të dalim në gjuna, sidomos rinin që në kohët e sotme e rrëmben ajo jeta e natës ose e disi, duhet që të na mbaj të fortë të lidhur pas Zotit, sepse kjo jetë është kalimtare, duhet të luftojmë për të fituar xhenetin e Firdeusit, sepse në këtë jetë sot jemi, nesër nuk jemi. Besimtarë më të mëdhenjë të i madhi Zot janë profetët e ti, se cili profet ka asur vështirësit në këtë dynja. Në momentet e tyre më të vështira do të shqipohësh për gjerimin dhe për urtësin që kanë drejtuar të i madhi Zot. Shikua rastin e Ibrahimit a.s. kur do të ajndi në zjarë, i shkoj Gjibrili a.s. dhe pyeti, o Ibrahim, a ke nevoj për ndi? Ibrahimi a.s. ja theu, jo, mua mi afton Allahu, a ishë mbrojtësi mi i mirë. Në atë moment Allahu Zoti Gjithësisë të urdhëroi zjarin që të bëjë freski dhe i qetësi për Ibrahimin a.s. Lutja e profetve ka qenë, o Zot, ne jemi të pafuqishëm e të dobët, të lutemi ty që të na ndihmosh. Askush të mos thot, ndihem kështu apo ashtu, kam këtë apo atë problem. Ke qarë ndonjëherë për 40 net me radhë për Zotin tënd? E ke vënë ballin në seshde dhe e mbytur në ngashërim? Pse mundohesh të shfaqësohesh? Drejtohu nga Zoti dhe lutju me përgjërim atij. Më trego rrugën o Zoti im. Më mbaj dorën se nuk mund të shkoj pa ty. Të gjithë personat që nuk janë besimtar i ftojnë në radhë parë të lexojnë vetëm një pjesë të kuranore, të lexojnë një ajet kuranor. Dhe ata ajet kuranor ta mendojnë me vete, jo ta shikojnë shablon, por ta perceptojnë me vete,
të shikojnë brëndësinë e atij ajeti, se ku ka dashur të dalë Zoti i Madh në atë ajet që na transmeton ne njerëzve. Përmes logjikës të lexojnë, sepse vetëm duke lexuar për Islamin dhe duke lexuar për fenë e Zotit, vetëm ashtu mund të gjejnë rrugën e drejtë dhe rrugën e duhur. Bëj thirrje gjithë atyreve që nuk janë në besim që të meditojnë në krijimin e qiellit dhe tokës. Aty do të njihen me Allahun, Zotin e gjithësisë dhe do të arrijnë të kuptojnë konceptin e jetës. Zoti nuk ka nevojë për asnjë nga krijesat e tij, por të gjitha krijesat kanë nevojë për Zotin. Allahu është Samed, pra çdo gjë i drejtohet atij, çdo gjë ka nevojë për atë. Dhe Zoti është më bujari nga të gjithë, është nga mirësia e tij që na ka krijuar, është nga mirësia e tij që ai na ka zgjedhur dhe na ka bërë njerëz, na ka udhëzuar me Islam, na ka dhënë besimin që kjo është mirësia më e madhe që mund të ketë një njeri, është mirësia më e madhe që mund të arrijë njeriu në këtë botë, pra të ketë një zemër e cila beson tek Zoti, e cila i lutet Zotit, e cila drejtohet Zotit. Një njeri pa besim, mund të them pa frikë se është një njeri i vdekur. Është një njeri inexistent, sepse ai nuk ndjen kënaqësinë shpirtërore. Ai nuk ndjen atë qetësinë kur fal namazin. Ai nuk ndjen atë pastërtinë shpirtërore kur ne besimtarët argjërojmë Ramazanin. Ai nuk ndjen atë kënaqësinë shpirtërore kur ne besimtarët falim namazin e teravive. Ai nuk ndjen atë kënaqësinë shpirtërore kur besimtari jep sadakan. Ai nuk ndjen kënaqësinë shpirtërore të një besimtari kur mund të kryej haxhin. Ai nuk ndjen kënaqësinë shpirtërore të një personi kur i jep një besimtari tjetër selam, kur i jep prag që i thot paqe, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ty. Ai nuk i ndjen këto. Prandaj e them me bindje të plotë që ai njeri është i humbur dhe duhet kthehet sa më shpejt në Islam. Allahu mund të dhurojë sa të dojë, por se cili do të marë aq sa përpiqet. Nëse ti e bën natën ditë, edhe Zoti do t'u andriçoj më shumë atë. Kush është i nevojshëm për tjetrin? Kush ka nevoj për ndim? Kush e ndjen vetën të dobët e të pafuqishëm? E kush tjetër përveç njëriut? Allahu është falës e mëshirues. Sa herë ta kërkojmë, ne do t'aj gjejmë atë falës e bujarë të madhë.